Gentian Mezani bëri prezantimin si trener i ri i luftëtarit. 38-vjeçari zvendësoi në stolin e skuadrës gjirokastrite Miloš Kostić, i cili u larguan nga drejtimi i luftëtarit për shkak të rezultateve negative. Në konferencën për shtyp të mbajtur me rastin e prezantimit të tij, Mezani tha se do të përpiqet jashtëpërblej besimin e presidentit të klubit. Do mundohemi të bëjmë më të mirën këtë vit për të arritur dhe për ta zgjidhur këtë situatë, do të thosha, në mënyrën më të mirë dhe për të arritur tek ajo që është më e rëndësishme, ja pikët dhe për qenë sa më lartë në klasifikim. Unë erdha me një dëshirë të madhe, pa diskutim. Kam pasur dhe oferta të tjera, por si që kam theksuar dhe presidentit, ka qenë dhe një dëshirë e imja që vitin që shkoj, ju e dini shumë mirë. Këtë vit u konkretizua. Gentian Mezani, që më parë ka drejtuar edhe Flamurtarin dhe Laçin në kategorinë superiore, do të nisë aventurën e tij në pankinën e gjirokastrisëve me ndeshjen e së shtunës ndaj Teutës, ku do të kërkojë të marrë 3 pikët e para në këtë sezon. Më pas Mezani zhvilloi dhe seancën e parë stërvitore me skuadrën e tij të re në pritje të ardhjes asistentit të tij Franco Pasqualeti.